I kom shumë topit fort, edhe ja kom godit kërën e incos. Tashti spekët që kërë dhe ideja. Keqit a thmit vogël, e kanë një tardhme. Edhe, se cili për ty në e kanë një, si që është Shqip, Destiny është anglisht, e bjen një... Trashëgimi. Po që e jebë zote. Onë kërë kanë një vogël, ju kanë sëko që i vogële që ato, me që atë jakën në zezë, i vogële, ju kanë italië, asë këmë ditë, e këmë ditë italishtën, shumë mirë, pos se këmë ditë kush është Enzo Ferrari unë. Edhe këmë kanë një vogël të lu me top, me shokë italian me, i këmë shumë topit fort, edhe këmë godit kërën e Enzos. A kanë një 250 GT, me numërin 07, e kuqë e madhe, dulli ashtë Enzo ma banë një tha, onë e se këmë ditë kush e kanë 2 metra, so që kush kaj, so që e nalë. I madhë, i majshë, dorë në madhe, deli ashtë, aje jasë për një kërri unë, që kjo gatë, pak majnaj, deli ashtë aje gjigant, tutësh, të tutësh që ndonë në e sen, dhe që shkërë të ndonë, fëmijit vëgës, së kërë që ta du të mishë fërëminzu, dikosh, njani për ty në ka më bo një mekanik, njani për ty në ka më bo ingjenjer, dikosh bot ingjenjer elektrikës, dikosh bot pilot, së kjo është pilotim, po, që atë moment kër ti e prejnë një fëmijit vogël, ja dhezat atë shintile që du italisht, atë farë zjermin për me bodi qka. Mu e në që Ferrari, ku i këmë gjutë topin ato, ka dole ashtë, atë që më ka thonë, largo, u menoha që u nërvuzu, adin. A i ka posë qëllimin me pohën e kjerën. E kërë poshën e kjerën, ato dashurova. E ato ka linë ideja. E për që ta fëmijit vogël janë shumë dishëm. Runi fëmijit e juvë. Se mu i me marë trauma, jep një dashni matë madhe, edhe tani jep një dhe frymëzim.